Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim për momentin disponon vetëm me një aeroplan funksional Air Tractor, nga tre të cilët i posedon, informoi drejtori i drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim Gjevat Selami. Siç ka treguar Selami, tre ditë më parë janë thirrur mekanikët nga Spanja dhe kanë riparuar avionët, por të nesërme në shfaqur i njëjti problem. Një aeroplan duhet të bëhet servis, ndërsa avionin tjetër e kemi riparuar para 3 ditësh në Prilep kur funksiononin dy avion. Kam thirrur mekanikët nga Spanja, i kanë riparuar avionët dhe po punonin po atë ditë, por sërish u shfaqi njëjti problem. Aktualisht është në përdorim vetëm njëri aeroplan, ndërsa për tjetrin duhet të presim deri nesër për të parë se si do të jetë situata. A do të mund të fluturoj apo jo? Tha Selami. Drejtori i Qendrës për Menaxhim e Krizave Stojan Çangilov, megjithatë në një deklaratë për media, thot se aktualisht nuk ka nevojë për avion shtesë. Air Tractori funksional aktualisht po përdoret si mas parandaluese për shuarjen e zjarrit në Prilep. Sot në përdorim një Air Tractor në Prilep si mas parandaluese dhe nuk kemi nevojë për avion të tjerë. Zjarri nuk është serios, por kemi frikë se do dalë jashtë kontrollit, sepse mbi mësia thahet shpejt, tha Angelov.